sigurisht që mendoj që kemi falur një ndeshje të luajtur mirë, të sakrifikuar mendoj nga djem. Ndoshta edhe për meritë të cilësive që Drita ka shfrytëzoi mirë të dyja rastet që pati në 90 minuta, por ky është futbolli. Ky është futbolli, nëse nuk shënon do psosh. Mendoj që në të dy rastet jemi goditur në momentet më të mira tona, në momentet që ne po sulmonim dhe ne po bënim po provonim loj, por siç e theksova, ky është futbolli. Ky është futbolli dhe më vjen keq sepse nuk e meritonim, nuk e meritonin tifozat, nuk e meritonin lojtarët. Donim të bënim diçka shumë të mirë, sidomos për qytetin, për tifozërinë, për skifterat, por nuk e arritëm. Shpresoj që në vazhdim të përmirësohemi në gabimet që kemi bërë dhe të ecim përpara. E dim se në kohë rekord është konsoliduar Gjilani, por a ishte kjo performanca më e mirë e futbollistëve apo mund të japin më tepër këta? Unë mendoj që mund të japin më tepër, pa diskutim ju po e shikoni që nga ndeshja në ndeshje ne po provojmë lojë, po luajmë mirë. Na mungon pak do të thosha ndoshta edhe eksperjenca, sepse normalisht edhe eksperjenca mungon, janë çunë shumë çuna të rinj në lojë, por gjithsesi unë mendoj që nga ndeshja në ndeshje nga java në javë do të përmirësohemi dhe do të mendoj që kanë shumë akoma për të dhënë këta çuna dhe kanë akoma për të marrë mendoj në ndeshjen e vim. Falëndeshëm tani. Faleminderit ju. Yeah, it's very important. Not because it's my third victory in a row, because we had three games in 7 days. We had even one day less than Gjilani to get ready. But I'm happy because I have great players. They suffer a lot. We had some bad results, but I think we had a great victory that we deserve to take. Trajneri Akis Lafaris thotë që e merituam fitoren fillimisht. Tha për lojën që kishim e treta rresht brenda 7 ditëve, po ashtu patëm një ditë më pak se sa Gjilani për ta përgatitur këtë ndeshje, megjithatë thotë që kemi lojtarë shumë të mbrojtë të drita dhe jam shumë i lumtur për këtë fitore. We didn't see a great performance from Drita today, but the team scored from 2 or 3 chances that it created in this game. How satisfied are you with this fact? First of all, it's derby, and however is Drita or Gjilani in the local derby, it's more games like nervous, and especially in the first half, it's true that we didn't have many chances, but especially in the second half, when we find spaces, we was much more dangerous, we score, we created, and generally I'm satisfied for the victory. Trajneri Vavallis thotë që është shumë i lumtur përgjithësi për fitoren. Në pjesën e parë ishte e vështirë sepse është lojë derbi dhe nuk mund të krijosh shumë raste. Thotë që në pjesën e parë krijuam pak, por në të dytën ishim shumë të rrezikshëm dhe fituam këtë ndeshje. We saw that you celebrated with the team and the fans. How important is it for your team and for you personally to win a derby like this? It's the first time that you win against Gjilani. For me, the first time is important because it's local derby, because of the association, let's say Drita, because of the fans, it's very important. Usually, as you know better, I don't celebrate so much. I'm not so emotional, but just the fans. They came here, they asked me, and for sure it was like respect to go. But generally, the most important at me at this moment is the 3 points.